Shpreh i tronditur për kërcënimet e presidentit të Serbisë Aleksandar Vuçiq, kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme të Kuvendit të Ukrainës, Oleksandr Merezhko. Ai tha se nuk i takon presidentit serb që t'i tregojë Ukrainës se çfarë duhet të bëjë me Kosovën. Por ne është e papranueshme kur shohim që shtetet e tjera tashmë e kanë njohur Kosovën si shtet të pavarur duke përfshirë dalat e tan më të afërt. Jam i sigurt se drejtë jon sovrane të vendosim nëse do ta njohim apo jo. Dhe nëse nuk i takon Vuçiç të na mësoj apo të na diktoj se çfarë të bëjmë, të na kërcënoi është absolutisht tronditëse dhe e papranueshme, tha ai. Jam i tronditur nga mënyra totalisht jo diplomatike dhe e papranueshme me të cilën presidenti i Kosovës ka shprehur kërcënimet e tij, theksoi ai.